Në ditarin e klasës 10-4, do të figuroj edhe emri i tij. Kjo ishte kontestuese deri të entën, pasi Florenca Salihut i ishte mohuar e drejta e të qenit nxënës i gjimnazit Hivzi Sulejmani në fush Kosovë. Arsye për këtë ishte fakti se Iriu ishte në karrocë, si pasojë një komplikimi gjatë lindjes. Ai u regjistrua në këtë shkollë tek pas raportimit të Kiks Kosova të mërkurën. Sot mora informacione prej drejturit të arsimit të fushkësuves, me qenë se e kalen mu një person edhe i rda këtu të shkulla, regjistrua Florenti, gjithë shka është në regull, që është prej të hanës, fillon mësimi. Pavarësisht hjekave që pati, nëna e Florenti tha se nuk u dorëzua kur. Një apeloj gjitha nonat, mos unguravni, ezitoni, kërkone drejten e fëmive të ju që a ju takon. Vet Florenti pas regjistrimit tha se nuk do t'i zhgënjej ata që e mbështetën. Jo prendej të gjithë ata që ma mëncun me ardhë në shkollë, jo prendej që s'ku me zhgënju as të një pe shokve të mi, pe familjarve, jo prendej shumë këmë mësu. Ardhjen e të riut në shkollë e mirë prete dhe kujdestarja e klasës. Klasa është e organizume shumë mirë, shtu që vetëm sukses letë këtë Florenti, edhe besoj që ambienti është kriju, ambienti është i përshtachëm, edhe ka me qenë i sukses shumë mendimin e tjerve, mendimin time, po sigurisht që edhe mendimin e prindve ti. Kiks Kosova provoj të kontaktoj me drejtorin e shkollës Amir Planën, por kë nuk ju përgjith thirjeve të televizionit. I njëjti nuk e pranoj Florentin, kur i ri ju aplikoj herën e parë.